Nis votimi me post për votuesit jashtë Kosovës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka njoftuar se sot ka filluar procesi i votimit jashtë Kosovës për shtetasit e Kosovës, të cilët janë regjistruar për të votuar përmes postës në zgjedhjet lokale për kryetar të komunave dhe për kuvende komunale. Kjo periudhë 25 ditore nga sot deri me 11 tetor. Sipas KQZ-s do të vlej vetëm për 43.933 shtetasit që kanë arritur të regjistrohen suksesshëm si votues jashtë Kosovës, në përputhje me detyrimet e përcaktuara me rregullorën zgjedhore numër 04/2025 për regjistrimin dhe votimin jashtë Kosovës, sipas të cilave KQZ do të sigurohet që shtetasve të Kosovës të regjistruar për votim me postë do t'u dërgojë përmes postës pakën për flet votime. KQZ ka përgatitur pakët për secilin votues të regjistruar, e cila përmban nga 2 flet votime, një për zgjedhjet për kryetar komune dhe një për zgjedhjet për kuvend komunal, thuhet në njoftim. Deri më tani KQZ ka njoftuar se ka nisur përmes postës pako me flet votime për votuesit e regjistruar në disa shtete dhe shërbimet postare do t'i përcjellin te votuesit e regjistruar në adresat e dhëna përmes tyre gjatë procesit të regjistrimit. Ndërkohë KQZ thot se do të vazhdojë të dërgojë edhe pjesën tjetër të pakove me flet votime. Zarfi i cili do t'i dërgohet votuesit përmban flet votimet, zarfin e fshehtësisë, udhëzuesin me informacione se si plotësohen flet votimet dhe si realizohet votimi përmes postës, zarfin kthyes dhe shiritin mbyllës. Në votimin jashtë Kosovës për votim me postë, në zgjedhjet lokale detyra e votuesit është që pakon me flet votime ta dërgojë në ndonjërin nga kutitë postare të KQZ-s. Në shumicën e këtyre zarfeve, KQZ-ja ka shënuar paraprakisht adresën e kutisë postare në shtetin përkatës të votuesit të regjistruar. Në rastet ku adresa nuk është shënuar nga KQZ, votuesi duhet ta shënojë njërin nga adresat e kutive postare të KQZ-s, thuhet në njoftimin e KQZ-s.